Përshëndetje të dashur nxënës, po ju sqaroj edhe një herë mënyrën se si do ta zhvillojmë testin online, nesër dhe pas nesër sipas orareve që kemi lënë. Atëherë, si fillim duhet të keni përpara një dy fletë matematike ose fletë të bardhë, ku duhet të keni shënuar test për mbledhës, lënda matematik dhe klasa. Unë kam shënuar të gjitha klasat, ju duhet të shënoni vetëm klasën përkatëse ku bëni pjesë ju. Për shembull, nxënës si klasës 6A do shënoj të 6-ën A. Një nxënës i klasës 6B, 6B e me radhë. Më poshtë të shënoni emër mbi emër, pa tjetër sepse jeni shumë nxënës dhe më duhet të t'i menaxhoj kur të më sillni përgjigjet. Atëherë, si fillim testi fleta më falni do të jetë poshtë dhe shënoni ushtrimet me radhë. Atëherë, unë do jap ushtrimin e parë, do t'i bëj foto dhe do t'a dërgoj në grupin e WhatsApp-it, është e detyruar, pra detyrimisht në orarin që kemi lënë duhet të jetë gjithë klasa online në WhatsApp. Dhe do të jap ushtrimin e parë, do ta dërgoj me foto tek grupi, ju do ta zgjidhni sipas kohës, jo më shumë se 4 minuta. Pra nga 18 minuta që kisha lënë për testin në total, kam lënë 20 minuta e kam shtuar edhe 2 minuta. Pra ushtrimi i parë do të jetë 4 minuta. Pasi të ketë mbaruar 4 minuta, ju do më sillni përgjigjet me foto në WhatsApp-in tim personal. Pastaj unë do të dërgoj ushtrimin 2. Ju do vazhdoni në po të njëjtën fletë me ushtrimin 2. Pasi ta përfundoni ushtrimin 2 pas 3 minutash, do më sillni përgjigjet. Pastaj do vazhdoj me ushtrimin 3, që është 5 minuta, me ushtrimin 4, që është 5 minuta, dhe me ushtrimin 5, që është 3 minuta. Në fund fare, do më sillni pra të gjithë fletën me të gjitha ushtrimet e punuara nga ju. Kujdes, ushtrimet nuk duhet të jenë të korrigjuara, ushtrimet e mësipërme, pasi unë do të vlerësoj përgjigjen që do më keni sjell vetëm herën e parë, pra brenda kohës që lejon minutazhi i secilit ushtrim. Shpresoj të jem e qartë. Mos harroni testin keni nesër klasa 6A dhe 6B dhe pas nesër klasa 6C dhe 6D. Suksese!